Jo, së pari një unë do të them që jemi një moment të vështirë, jo thjesht për opozitën. Jemi në moment të vështirë, shumë të vështirë, thellësisht të vështirë për Shqipërinë po si. Se të Shqipëria po detyrohet të kalojë drejt diktaturës. Pa dyshim, po momente të vështira për të Shqipërinë dhe për opozitën. Ne kemi Sali Berishën të bungosur politik. Ju pak para një dy ditësh mënyrën banditeske, se si u rrëmbyë ish presidenti, se si u troj zvarë, se si u ndalua në rrugë, që nuk ndodhin kur në një vënd demokratik, dhe që janë elementet të thella të shkeles e demokracis, ku në demokraci apen proceset gjysore, në diqen njëzit të lirë, deri në vendimin final, thiren, dhe ka shumë masat të ndërmjete.